Përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur përsëri në video për gaming dhe mirë se keni ardhur përsëri në video në kanalin tonë, bro. Me EA FC Mobile 26, bro. Nuk kisha ndërmend fare të fare për të bëja një video sot sepse si është një ditë normale sa kisha fare ndërmend, bro, por FIFA, bro, kish plane dhe një më komplet ndryshme sepse sa u çova, hapa një pako tek Champions League dhe gjeni ça. Më qëlloi një super lojtar bro 116 plus mora edhe një lojtar tjetër 116 që sot unë kam marrë 216 qa. I çova direkt max një e mora kurse një më ra. A jeni gati bro? A, a mendoni se kush mund të jetë ky lojtari që më ka qëlluar tek Champions League? Mos kjo ato të ti kërka, mos sa mirë e kisha këtë. Shkoni bro sa lart ka ikur kjo Champions League, si sa lart ka ikur vetëm nga fati. A jeni gati ta dini bro kush më ka qëlluar? Ama doja t'ju thosha bro me patjetër që këtë video kush po e shikon tani bro ta bëni like, ta bëni bro 50 ose 60 sepse i meriton bro. Kemi kohë për na vajt direkt çdo video bro që kam hedhur vetëm 37, 36, asnjëherë nuk ka pak në 50. Kështu që bro, ju lutesha ta bëni këtë video 70 ose 60 like, vetëm për ta lojtar që më ka qëlluar. Ja bro. Ka qëlluar Eze edhe Campbellin që e mora, nuk kam qëlluar. Shikoni bro ça stats ka ky Campbelli 209 defending, 181 physical. 290 heading vjera. Kurse Eze bro nuk është se ka shumë pace, po mama shikoj sa bro, ka 196 shooting, 174 passing dhe 179 dribbling. Është super blind. S'kam fjalë me thënë, është super mirë si lojtar, o kam dhe ma duke, ma duke bro shurani. Kam 215 qa që është Nesta edhe Kajti. Ma duke nuk qe sepse ma duke do të shkoj 116 nga që Arsenali fitoi ndeshjen e kaluar. Tani bro unë doja t'ju bëja juve një pyetje, nëse nuk e di se çfarë do bëj. Të capte një shqipër si qenë këto, që për shumë Fermin Lopez, Ferran Torres, Ferran Torres edhe Le Normandi, ta, ta lojtarët këtu bro janë live OVR, do me thënë që këta rriten në bazim të ndeshjeve që bëhen në realitet. Atë Barcelona me Atleticon për shembull, Atletico a fitoi 2 me 0. Tani bro nuk e di. Atletico nuk në gol, fitoi. Ky Le Normandi bro, a shkon 117 se bro, në qoftë se ky shkon 117, unë e marr që sot që pasi të mbyll video se shikoni bro. Kam bër 400 rank kupa, në rank kupa në këto tokensat. E marr direkt për 200 bro, vetëm më thoni në komente, a ta marr, a rritet, që se uri do marr, më thon, a rritet bro që ta marr në ekip, se po mora këtë unë dhe ky është 117, unë shkoj automatikisht direkt 122 OVR. Që komentoni të tërë ta marr Normandin apo jo, rritet apo jo. Ja bro, goxha mirë po të marrë Le Normandin bro, nxiva jetën. Eventi Champions League bro do jetë Kimmich, Courtois, Eze, Madueke bashkë me Le Normandi. Kaq bro, ekipi është blind nëse marrë atë tjetrin. Nëse rritet edhe Madueke bashkë me atë, edhe super fare, super luks ekipi. Si që thash bro në fillim, bëni like, bëni subscribe, të vemi 60 like në këtë video, 60 ose 70, sepse i meriton. Tuke bro kemi shkuar edhe FC Champion në Manager Mode. Jemi çdo gjë FC Champion, 2010 ju dha bro, kështu që do filloj të bëj dy ndeshje në si gjithmonë do me thënë. Kështu që bro, jam goxha i lumtur që më qëlloi. Më në fund po ju e dini që të gjithë që unë FIFA do ta kisha lënë, thash atëherë nuk edhe më video. Sepse normal, bro, isha mërzitur shumë me FIFA sepse nuk po më qëllonte as edhe një lloj gjë. As edhe një gjë, kështu që tani shyqyr, shyqyr, shyqyr pata fat, shyqyr më ra ai. Dhe më në fund kam bërë një ekip tamam tamam tani. Nëse marrë Le Normand 117, kupton pra 170 është max OVR normal. Që është super. Kështu që do jetë gjëja, do jetë një gjë ekstremisht shumë shumë e mirë. Shumë për se si e ka ekipin këtu sa ja Ezja bro, Ezja me Madueke keni kanë bërë bashkë le të workout mos. Ky ka Ronaldo Bale bro, fuck. Bro, një shoku tim sot i ka qëlluar Henry Henry. Ka Bale ka dhe Szoboszlai, nuk e di si mund të kesh kaq fat siç ka ai, por nëse unë nuk se nuk nuk them se jam keq. Më kanë kam 316, që do bën 4 po vajti dhe Maduekja. Plus edhe Le Normandi, bro. Ja dhe Eze, bro, doli direkt Eze. A, e, falla i bro, e mbajti, o. Si nuk është falla i be. Okej, Gvardioli kaloi LB tani se kam Campbellin, Campbellin, se tha Campbellin. Okej, Bale bro shumë shpejt. Shi bro si u hap të mbrojtja, fuck. Uh, sa bukur e ka ishte në sa brika në jetën. Mirë, ta mbrojtë si mirë është bro. Ah, po çfarë është ky zëvendësim bro? As 10 minuta direkt. 10 minuta loje zëvendësoj, i thi viras. Okej, po të bëjmë kujdes, bravo Gvardiol, shi bro. Kam bërë tre, kam bërë shumë të mirë, bro, nuk e di. Në qoftë se nuk do të më kjo mbrojtja, nuk di se sa do të ndryshoj më. Ah, në kohë, na, osha, GG. Kimi, ca, Kimi, bro, çfarë të bi Kimi ka duhen këtu. I doja bërë të Champions League 217 përveç Le Normandit në qoftë se vete, e dua edhe një tjetër të Ui 4. E, eventi Champions League është bëhet eventi më i mirë se Toti, po në qoftë se më do ajo gjë. Se se Toti më qëllon 217 po vetëm 116 më qëlloi. Ose e offside e bro mos i nxi jetën. Nuk ishte offside, e? Nuk ishte. Hajde bravo, hajde Mbappe. Mbappe atë Madueke, ecë Madueke, a, Nuno Mendes, bro, nuk kam çfarë të vi Nuno Mendesit. A, po ja bëj, bro, ja futa keq, a, edhe nesës, bravo Madueke, bro. Ja futa keq, thash. Mi që e thash ashtu se nuk ishte një mendim tjetër. Voleri. Okej, tek Voleri, tek Gareth Bale, mos me kok. Courtois, Courtois. Qa portieri nuk është normal, bro. Nuk është normal Courtois, ja, dhe Mbappé-a. Oh, e, e, oh, bro, po foul, si nuk jam, nuk më ke dhënë dy foul, o refer, ope. Se se them. Foul, bro, si duhet duhet të kisha marrë dy faulla. Bravo Gvardiol. Hajde në moment si me Madueke, bravo Madueke, po nuk e hoqi shumë i Toni Kroos, no. Bravo Nesta, mendoj ta mbylli tani, s'ka shko, s'ka kohë bro, fuck. Eze, u, jo, kako, kako, es. Bravo Madueke. Hajde japim Eze, s'po e bëri golin e parë. Eze, goli i parë me Eze, bro, GG's. Goli i parë me Eze, bro, po ju ta shikoj. Unë mund ta kisha bërë shumë mirë me Madueken, por me Madueken kam bërë plot gola dhe i dha shansin për ta bërë Ezja golin e tij të parë. Se dini bro, Madueke me Ezen janë dy lojtarë të Arsenalit dhe janë shumë shok. Uh, nuk jam një fan si Arsenalit, por kur tani jam, më ka bërë të jem fan si Arsenalit sa për me Sportingu që të mbritet Madueke se po nga gafe eliminohet, ja kam dhiras. Ti si për goli i parë i Ezes, nuk them se ishte një gol wow, se vetja dhash tapin, por nëse gol goli gol është. Goli gol. Ti kujdes se edhe ky kishte një ekip të mirë. Jo një ekip të mirë, por një ekip super të mirë. Shipo se los me Ronaldo në fa Courtois A mund ta di bro, a nuk është një portier, është një alien Nuk është normale Dy goditje me kokë dhe kush Cristiano Ronaldo Dhe të dyja i ka pritur Goditjet e Cristiano Ronaldo, po them Dhe e ze me kokë, a, ka fu bro, a ka fu ja, është Parë Jo, po ky Madueke për mendimin tim 115 over është bro dhe los sikur të jetë në një litar 119 biles. Bravo Zico aty Pirlo. Oh, oh, oh. A mund të më thuash bro si nuk është faul ky? Duhet ishte kartoni kuq në fakt. E boni mut FIFA këtë. E boni mut. E ka dhjerë fare, si mirë dy herë të para, thua, hajde se s'bëri në një gjë. Po këtu bro, nuk është faul si pas jush, si pas jush për shembull bro, nuk është faul ai që më bëri mua. I preu këmbën. Por në qoftë se lojtari do vdesë në fushë, do thosh ai, hajde çau se s'bëri gjë. Dhe aty është tyti bë fuck, fuck off man. Hajde Madueke përsëri Madueke është si u bë me të verdhë, ka që vrarë goxha. Hajde Madueke. Te Zico, ah, bllokohet nga Nesta, të dhjefsha Nestën. Shumë i fortë ky Nesta. Hajde bravo te Pirlo, Pirlo, Pirlo te kush o Pirlo, çfarë po bën Pirlo? Pse na i prish lojën që kemi që jemi duke bërë? Hajde Eze aty. Eze, ah, e sjeni, fuck. Mos Gareth Bale, mos bro, jemi tre bro, ca fuck, a mund të ami golin e mund të bar, mund të barazoj, mund të barazoj bro. Mund të fucking barazoj. Ju nuk barazoj, GG, e, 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 ta mbyt arbitrin, mbyt lojën. Sa vetë akoma 90 apo vaj lesht. Hajde, bravo Pirlo. Dhe cet, cet, cet. Shu bro, mu me ta mbaj lojën kështu si, si me pasa, si me si kur dua të bi gol. Hajde. Eze! E, mbyllet tani arbitri, e, e. Mbyllet ose është minuta 90 gati gati. GG bro. E fitojmë ndeshjen 1-0, vemi me 11 ylla dhe golin me pikërisht me Eberechi Eze. Kështu që bro, po jua them edhe një herë bro, ju lutem, nuk kam për asnjëherë kaq lutje, si që të thoja, bëni goxha goxha like në këtë video, bro, të vemi bro në këtë video të paktën. 60 sepse i meriton. I meriton kjo si video për të vajt 60 bro. Hajde një ndeshje tjetër, pra hajde një ndeshje. Hajde edhe një lojë tjetër. I meriton bro me patjetër kaq shumë ajo sepse është ka marrë dy super lojtarë bro dhe pikërisht po lozin shumë mirë. Nuk e imagjinoj bro, po mos e kisha e zë, mos e kisha Courtois. Në lojën e kaluar do kisha humbur me patjetër nga 1 me 3. Ok, dhe ky që nga i fort. Jo, bro, jam shumë i lumtur, bro. Më duhet të më qëllonte edhe një tjetër. Kisha fiksim të më binte ai Marchisio, ba. Be, Marchisio të më binte do isha shumë i lumtur ose Rui. Ai Rui Costa. Jo, nuk është Rui Costa, është eh, Luis Figo, ja, e, Luis Figo. Si, bro, qa... Sa, tani, bro, kam bërë, nuk e di, sa ma vlerësoni ekipin Bashkë me normal di 117 po vajti. Edhe ky Bale, bro. Fuck. Të gjithë e Bale, bro. Të gjithë e Bale. Hajde, bro. Hajde, GG, hajde, hajde, hajde. Ky ky ma duhet ja bro mua nuk më duket normal fare si lojtar. Si ça i bëri. Nuk më duket normal si lojtar ky, ma duhet është super blind, super super blind si lojtar. Ziko, hajde hajde, mos bëni gabime. Ma duhet ke Ma duhet ke qa kalimi i bën o vlla. Ma duhet ke o vlla, nuk është normal, a ka Joan Garcia. Nuk është normal qa driblimi është bën. Imagjino të vej 116 over, qa mund të bëj ky ma duhet ke. Campbell, mos kapi traversën. Pusaj na do kisha bërë golin e në dy ndeshje në video, do kisha bërë dy gola me lojtarë të rinj. Vajlesht. E ze, a, e, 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 pse s'është shpallë ky o vlla. Nëse ky dhe mund të mos ishte, okej, nuk e them gjë. A, po ku je o ti? Kush Guardiola bro? E bëri këto një sa. Fak bosh. Bravo Kimmich! GG, kështu duhet, po kështu është një ekip i fortë. Mos e li, më duhet. Mos e li, bravo, nuk e la, e la. Janë geta, GG. Bro, janë Po më kujtohet vetja ime si në verë të 2025 si kisha atë ekipin aq të mirë. Bravo. Hajde shumë e pasta, bravo dhe të Kimmich. Eventi Champions League W, bro, eventi mi mi që kam parë ndonjëherë me sytë e mi. Heze, ku je? Ah, ah, shumë bukur e bërë, pjas kisha të bënte aty, çau dhe Charlotte aty, radhën në shesh. Që të gjithë me Bale-in, bro, nuk kam çfarë t'i bi, dhe Guardiola s'ka ndonjë faj. Për mbaj kështu si s'po ja për Mos, Szoboszlai, bro. Campbell, bravo Kajti që, bravo Kajti. Ziko, Mbappe, Eze, Ziko. Eze, kalon, kalon, nuk e kalon të kunden e mutit. Pak, bravo Kajt. Ziko, tek Mbappe, Mbappe tek Madueke, Madueke. Kalohet, e kalon, goditja, a, Joan Garcia. Qa është ky Joan Garcia, bro? A është normal? Hajde, a, ja, është, ja, si është i Bale Campbell, Campbell është, ishte ato goditje me kokë. Nise, o, Cruyffi. Ah, bravo, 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 bravo. Kajt. E, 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 avash, mos e të ngri bukën ose po slaj. Po mbyllë lojën e shishu. 0-0 pjesë e parë, bro. Mirë, më, më, mirë. Sa ta mësoj tik me ecën për si e qarë CM, në fakt sa ta mësoj tik si mirë se si mund të loz me një LW, një CM që është LW. Thjesht bro sulmi është blind që ose mërzitet e ma duhet, nuk ndryshoj asgjë. Ama te TOTS-i që do jenë 119 çat, aty do me ndabi më një dy herë. Iku Guardioli, s'ka s'ka një faj Guardioli, bro. Është mbrojtës shumë i mirë, po tani s'ka faj. Campbell, u ja hoqi mu në këmbë dhe mund të ishte gol. Campbell bro çan, bro. Okej, bravo. Ezes. Bravo Eze, s'ka shumë pace pa, s'ka gjë Eze. Ah, fuck, unë Eze prap. Ah, ti ishte çik më aty më duke kish ka bro, se shumë mirë e bëri atë tackle-in. Bravo Kimi, qa po bro, po se nuk e ka pe Kajti, bro, fuck, Kajti, qa po bën? Ma pen, ka dhe ma pen, bila, s'di ora, Campbell, oh, bro, Campbell isha mur, se sua. Hajde, hajde, hajde. U, ma duhet ke ka tre veta. Tre veta, bro, një lojtar i ju turën treshe. Kujdes, bro, kujdes, kujdes, mbrojtja, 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 e, e, e. Se e bëri. Bravo, Campbell, tre herë. Edhe Guardiola në fund, tre herë e ka aq. Pilo, a, qa pasi të bukur ka bërë. Eze, u, qa kalimi Eze. A, e bra gabim të fuck, e dija që e bra gabim, që kur pash nesër që s'lëvizi fare. Bra edhe një Guardiola, a, bro, ky ka sulmin shumë të fort. Campbell. Kraj, kajt, thash kraj. Eze, ma pe aty. Ma pe tek, ma duhet ke, ma duhet ke bosh. Ma duhet ke shansi i golit. Qa është ky Joan Garcia? Fuck, ma pas kush, ë? Qa është ky Joan Garcia, bro? A është normal? A është normal? Kam bërë tre ato goditje siç bëri kundërshtari im ndeshjen e parë që i kapi Courtois. Ky Joan Garcia, bro, nuk e di kush mut Joan Garcia është, por më duket se ai Champions League si në dha free FIFA, ama është një Joan Garcia, nuk është normal. Nuk është normal, ky lloj Joan Garcia më ka bërë 100 pritje. E, e, o kaj, qa po bën o kaj, mos e dhit lojën, o bro. Qa po bën ky kaj, ti? E unë më lojën, bro, kot së koti. I be, lojtari më i dobët për momentin e ekipit tim është Kajti. Të gjithë ekipi, të një të 10, lozën super vetëm Kajti na i prishi. Nëse nuk po mërzitem bro që unë sepse prapë me 10 ylla jam, e meritoja unë ta fitoja ndeshjen bro, por nëse Joan Garcia ja dha fitoren këtij, por Nëse, ishin dy ndeshje shumë të bukura edhe një herë për t'ju thënë ta bëni këtë video shumë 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 like dhe një nga shumë Lenormandin. Prandaj bëj ta marrësh tani Lenormandin, më komentoni që të tërë sa të hedh videon për kush ka mundësi, sa të hedh videon të gjithë më thoni. Do vej, do vej, do vej që në 17. Kështu që bro, ky është ekipi im, ishte një ditë shumë e mirë për mua, Eze, kambet po Eze, ishte super lojtar, kështu që bro, kujt i ka pëlqyer video të bini like, një subscribe, sa më shumë like edhe shihemi në radhës. Bye.